Arti i piktorit italian Giovanni Bonardi nuk është lidhur me të shkuaren, por pa diskutim, nis me të. Punimet e tij janë kryesisht portrete të cilët shprehin djesi delikate të shpirtit e deri tek misteret që nisin nga mitologjia antike dhe karakterizojnë besimin e krishterë. Artisti thotë se punimet janë mesazhe aktuale, por ndikimi nga e shkuara vjen natyrshëm nga të qenurit edhe restaurator. Sì, perché la mia formazione è una formazione classica. Formimi im është klasik, ndaj dominojnë edhe portretet e ndikuara nga antikiteti grek apo piktura italiane e rilindjes, por interpretimi i portreteve është modern. Portretet janë dominante në këtë ekspozit. Karakteristike punëve të tij janë teknikat në letër dhe pëlhur, si dhe mungesa ngjyrave, e cila vjen si shenjë në pikturën e tij. Tracce di colore. E titullova shenjat e ngjyrave pasi piktura ime siç e shikoni nuk është e bazuar në ngjyra. Ato janë të pakta dhe vinë si shenjë vogël dhe të hedhura shpejt në punët e mia, kryesisht për të theksuar tiparet apo ndonjë detaj evidentues. Giovanni Bonardi është një emër i njohur i artit pamor në Itali, si dhe ka ekspozuar në galeritë më prestigjioze në botë. Ekspozita Shenja Ngjyrave e sjell në Tiranë për herë të parë artistin. 40 punimet kryesisht në pikturë dhe disa në skulptur do të prezentohen për publikun deri më 7 maj.